bëj lojra të tjera, edhe do hamë ushqime të pjekura në zjarë. Mirë mi letrat e lojës do t'i marrëm. Po pëse do luajmë vetëm letra? Po që qar do luajmë tjetër? Po të, të do të regojmë një histori të frishme kur të bëhet natë. Ja, ja, histori të frishme. Më të thash një që kam frikë. Po mirë, bër, ato jam për të qeshur një herë. Mua kur mi të regojnë, mua më vjetë për të qeshur. Gjonqi, nuk e frikë, vetëm qesh. Po unë për vete dua i vetëm për qeshur. Me, mirë, mirë, te kam pingu ula, ka nga to lisharset, e qërkefi, lë lisharse, dhe qëra qefi, lëkundesh në lisharset, edhe shë dhe yet, të zë dhe gjumi. Hmm, e që nga lisharset, që që? janë ato më që lidhen mjës dy pende, që janë që si krevate, si rjeta. Ue, kujtova, kujtova. E quen si krevate lëkunëse. Hmm, po për taj, që ka tjetër gjora aty? Problemi në se janë vetën tre. Tre krevate lëkunëse? Po do grindemi me njëri tjetërin dhe me të tjerët. Hmm, mm, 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 mm. ja, ja, nuk grindemi. Hip ti pari quqi. Vë, arroba, a tje ka dhe ta pimpongu. Do të marra raketat me vete që të luaj pimpongu. Po to pa pimpongu, a ka tje? U, uh, duhet të marrë i mbjet dhe topa pimponku. Mërë shumë topa quchi se do nga shtypen duke luajtur. U, uh, dhe po të shtypen, ato fryhen prapë. Po qfarë tua ti, ato po u prishë unë idhin përra, nuk regulohen mo, që janë prej plastike. Që dhe nuk e di ti ula? Nja, nuk e di. Po, topi pimponku të fryhet moj, Po nuk fryhet shumë me gojë ose me pompë. E si fryhet ai? edhe e fusim në një e në uj të valuar, hmm. edhe aty ku është ajo kropa, hmm. frujet në një herë dhe topi bëhet rrubullak prapë. Po kjo është mrekulli, quqi, atere nuk na duhen shumë topa që ti marrë me vete. E, prandaj do të marrin pak topa, e po me sa duket, ajri që është i në zetë, te na ku zjetë uj, futet brëndat e topi edhe e frujnë topin. Për ja më ja, ja vëtë e këti. A i brunda topin, bëmet, edhe nga forca dhe nga presjoni e fryt topin. E... Mm. Po mirë atere, neve do marim pak topa, po do marim raketën me tenisit. O, oh, po tenisit do fush të mirë quqi. E do fushën me bartë o sheshtë. Nuk luet a i në fush me gropa. Se për taj në gjunjot. Po mirë atere, marim raketën e ping-pongut edhe kutinën ti më së shpejt. Ping-pongu më pëlqenë më shumë, quqe. Po që nga pëlqenë e di unë po, kotë një herë, ku që shpi ku ping Po, unë se kam i denë fare, po ti ndore ke pyë njerë të gjabeni. Të gjabeni? Të gjabeni? Po ku ma gjeni gjithë një, more qamarok? Në kohën e kafesë? A që po ma pas ka bërë edhe të mirë këtë djali sot. Unë e di që ty të përqen pimpongu, mos më thuaj që nuk të përqen. Ho, po që thua ti? Unë jam edhe lojtari mirë, se jam edhe i shkurëtër. Pimpongu është një nga sportet në të cilin 2 ose 4 lojtar, godasi një top të lehtë mbrapa dhe me radhë përgjat një tavoline të vogël në mes të së cilës është vendosur një rjetë e hol dhe shkurëtër. Topat goditen me një paisje që quhet palask. E gjithë puna është që topit të mosbir në tokë. Pikët shënohen kur një lojtar arrin të kthej topi në fushën e kundështarit brenda regullave. Kjo është një loje shpejtë dhe kërkon reagime të shpejta. Ky sport e ka originë në Angli, gjatë shekullit të nëndë të mbëdhjet. Mendohet se, në filimet e saj, loja kishtë disa emra. Në filim ajo u luajt nga oficerët e ushtriz britanike, që luftoni në Indi apo në Afrikën e Jugut. Kur u këthyë e në atë dhe, ata e morën edhe ping me vete. Në atë ko, në një tavolin të thjesht, u vendosën një rjesht librash në vend të rjetës, dhe me dy libra të tjirë që lua një rolin e palaskës, që lohe një top golfi. Ja, kjo ishte loja e pare ping-pongut. James W. Gibb, një amator britanik i ping e ndryshoj i këtë loj, sepse në një udhëtim në shtetet e bashkurat Amerikës në vitin 1901, a i zbuloi disa topa prej celuloidi. Këta ishin topat ideal për këtë loj. Ky zbulim i ri u pasua nga ki gude, i cili në 1901-shin, shpiku versionin modern të palaskave. Në një palask druri, unë gjitë një fletë e hol gome që e bënd të goditjen e topit më të butë dhe më të lehtë. Sot pingpongu është një loj që sa vjen e bëhet më shumë populore, që nga viti 1901 e deri më tani, janë organizuar tunet të ndryshme të këti sporti. Dhe gjithashtu janë shkruar libra për këtë tem. Kampionati i parë jo zyrtar në bot u zhvillua në vitin 1902. Gjatë viteve 1900, loja pimpongut ishte ndaluar në Rusi, përshkak se sundimtarët në atë kohë besonin se nëse luaj këtë loj, prishe i shikimi. Dërsa në vidin 1930, Edgar Snow komentoi se ushtria komuniste në luftën civile kineze ishte një pasion për lojën angleze të ping-pongut. Ping-pongu prezentua si një sport olimpik në olimpiadën e vitit 1988. Tavolinat e ping-pongut mund të bëhen me materialet të ndryshme, po shoqata e pingpongut miraton vetëm të avolinat prej druri ose derivatet të ti. Lojtarët janë pajisur me raketa ose ndryshe palaska, të laminuara prej druri, të mbuluara me gomë në një apo të dy anë. Raketat prodhohen nga materialet të ndryshme si tru, tapë, Fiber qelqi, fiber karboni, apo dhe fiber alumini. Si pas reguloreve të shoqatës e pingpongut, të pak të në 85% e trashësisë e raketës duhet të jetë prej druri natyror. Raketat janë rreth 7,8 cm të gjata dhe 5,8 cm të gjera. Këto dimensione janë optimale për pjesën më të madhe të stileve të kësaj loje. Regula ndërkomëtare specifikojnë se kjo loj luhet me një top të rumbullakët me mas prej 2.7 gram dhe një diameter prej 20 mm. Topi është bërë prej plastike ose materiale të njashme me plastikën. A i ka njërë të bardhë apo portokalli me një lustër pa shkëlqim. Zgjedhja e ngjyrës së topit është bërë në bazë të ngjyrës së tryezës apo rrethinave të saj. Për shembull, një top i bardh është më lehtë për t'u dalluar në një tryezë të gjelbër ose blu se sa në një tryezë gri. Prodhuesit shpesh stampojnë cilësinë si e topit me një sistem vlerësimi yyesh. Zakonisht ata kanë nga 1 deri në 3 yje. Nëse topi ka 3 yje, ai është topi më i mirë. Por ky sistem në prodhimin e topave të ping-pongut nuk është standard në të gjithë prodhuesit. Një top mund të përdoret në konkurrencë zyrtare vetëm pasi ai është miratuar topa e aprovuar në konkurim mbajnë një vull të veçantë. Topi me përmasa 4 mm u prezentua pas Olimpiadës verore të viti 2000. Futja në loj e këti topi kryoj problem. Ekipi komtar kinez hakuzoj se këtë top u fut në loj në favor të lojtarve jo kinez. Këtë top i ri ishte më i nga dalj se topi me pashën prej 38 mm. Në atë ko, shumica e lojtarve kinez praktikoheshin me këtë top dhe kishin një sulm të shpejt dhe shkatrimtar. Duhet thënë me këtë ras se Kina ka fituar 4 medalje olimpike ari dhe 3 medalje argendri në vitin 2000. Skuadrat kineze vazhdojnë akoma edhe sot të dominojnë në këtë sport. Tradicionalisht, lojtarët përdorin vetëm njërë në antë raketës për të goditur topin gjatë lojës normale. Ky stil është më i përdorur nga lojtarët me prejardhje nga rajonet të azis Lindore, të tila si Kina, Tajvani, Japonia dhe Korea e Jugut. Por ka edhe raste kur një lojtar i përdor të dyja anët e raketës. A si të ishim pak më të vogla këto tavolinat e ping-pongut dhe të, të kisha një në shtëpi. Se lodhët një riu nga mësimet hmm. edhe do të shlodhur një qik me të topin bababum, bababum. E në unë ashtu tham. Edhe që di mos ju duket, fëmi. Disa njërës të menqur e kam përshtatur ping-pongun për kushtet e shtëpis. Ata ta në pas kanë marrë mendimin. E, e, sa i demir që ishte kjo, që qitë ky ping-pangu o shumin gjashe me lojnë e tenisit. Mire kishe ti? Po mirë, po tenisin ku shesh shpiku. Shumica historianve besojnë se tenisje ka originën nga manastiret në Francën vërjore në shekullin e 12. Gjithsesi, në atë ko, topi godite me pëllëmbën e dorës dhe jo me raket. Prandaj në frëngjisht kjo loj quhet loja me pëllëmbë, Vetëm në shekullin e 16, kjo loj filloj të quhet tenis. Duhet thënë se në këtë ko, kjo loj ishte e njohur në Francë, por edhe në Angli. Edhe pse luaj vetëm në ambjente të mbyllura dhe në vend të rjetës që ndronë të një mur. Henry i teti Anglis ka qënë një tifozi ma dhe kësa loje, të cilës historianët tani referohen me emrin tenisë. Tenisi vërtet është përmendur në letërsi edhe nga William Shakespeare. Në veprën e ti, Henry i Pest, e shkruar në vitin 1599, mbretit i dhuron një shport me topa tenisi, për të treguar se a e kishtë e mendjen të këdëfrimet dhe jo të këdretimi shtetit. Një nga referencat më të habich lidhur me këtë lojë, shfaqet në një piktur nga Gjan Baptista Tjepolo. Piktura titulohet Vdekja e Zymbyllit dhe është pikturuar gjatë vitit 1752-1753. Në të janë pikturuar një rakete e lidhur me tre topa të nisi. Tema e kësaj pikture është marrë nga historit mitologjike shkruar nga Ovid dy nga mbretërit francesë humbën jetën pas një loje tenisi, mbreti Louis pati e ethe të rënda që i morën jetën pas një loje tenisi, dërsa Charles i tëtë humbi jetën pas një goditi që mori në kokë gjatë një loje. E gjithë atë, mbreti i frances i parë në 1515-1527 ishte një lojtar entuziast dhe promotori tenisit të vërtet, aji në kua rajonte edhe opurtarët e zakonshëm që të luani tenis. Pasarë si ti, Henry II, Ishte gjithashtu një lojtar i shkëlqyer dhe vazhdoi traditën mbretërore franceze. Tenisi ndryshoi me kalimin e kohës. Nga një loj ku topit gjuhej me dorë të zhveshur, më vonë në dorë vendose një dorez. Raketa e tenisit u krijuar vetëm në shekullin e 16. Fjala raket vjen nga fjala arabe rakhat, që do të thotë pëllëmbe dorës. Tani kjo loj ishte zhvendosur në ambjente të mbyllura dhe regullat e saj ishtë stabilizuar. Kjo loj tani ishte bërë shumë e pëlqyër me smretërive në të gjithë Europën. Po nuk e dija që tenisi ishte e një loj ka qëve zikshme? O, quqim, kush e disa të rëndë dhe të më dhenjë kanë shumë topat e tenisit në atë ko, ta shumë breti Gjithë me një goditje. <laughs> Ore, mos kanë qënë sa topat e futbolit? Me siguri. E kanë gatrua topin e topi futbolit e ta me topin e topi tenisit. Mbreti Charles i nëndë, nëziti kriimin e një kushtetute të korporatës të tenisit profesionist në vitin 1571. A i ndikoj gjithashtu në krijimin e turneut të partë të lojës të tenisit, dhe kriimin e tre niveleve profesionali, nëzënës, lojtar dhe mjeshtër. Po këto turnet që i thonë këta, kur filluan të njëslin, turnet e këtyre profesionistë dhe? Kupa Davis është një konkursi përvichëm që zhvillohet mes ekipeve kombëtare. Historia e saj njësë që në vitet 1900, Në vitin 1926, u themelua turneu i par profesional i tenisit, me një grup lojtarësht të tenisit Amerikan dhe Francez. Në këto ndeshje, u futën spektator me pagesë. Dy nga lojtarët profesioniste më të sukseshme të tenisit të hershëm për femra, ishin Vin Richards, Amerikane, dhe francezja Suzanne Lenglen. Tashmë lojtarët profesionist mund të jetonin dhe të nëzirnin të ardhurat e tyre vetëm duke luaj të tenis. Grand Slam është edhe ky një turne tenisi me 4 garat më të më të cilat janë Wimbledon, US Open, Open Francez dhe Australian Open. Kjo otra dit filloj që nga mesi i viteve 1920 dhe janë akoma edhe sot një gjarjet më prestigjoze në lojën e tenisit. A i lojtar që fiton të 4 turnet brenda një viti, merë titullin, arsyeja që rezultatet e pjesëve në tek 15, 30 dhe 20 pikë nuk dihet akoma. Burimet historike sugjerojnë se sistemi i lojës ishte fillimisht 15, 30 dhe 25 pikë, dhe me kalimin e kohës 25 pikë shi fundit u thjeshtua në 20 pikë. Me sa duket në fund të lojës, lojtarët ishtë në të lodhur, sa që a 5 pikë shi fundit nuk shtuje i fare. Nga edhe unë ashtë përmendojnë loja e tenisit që në ka e loshme. Po tani, mos të hargjojmë kohën kotë, se kemi për të bërë gati qandat e kampingut. Nuk gati arova fare që uqi, e janë bëjmë gati qandat se nuk kemi shumë kohë. Të dashur vukullush të kësor, mirë mbrama dhe mirë se erdhet në këtë mbrami që do të jetë mbushur me surpriza dhe të papritrua që i kam përkatitur vetëm për ju. Asë nuk e kuptova se si kaloj koha duke ledzua shdo dit letrat admiruzve që vina adresën shkurt më abeti, jam bërë aljeni më i famshëm në planetin tokë tani për tani. A ula, këj bluj, po filloj të fasi, nuk i mbyllet më goja, e ke vërreti. Kalamaja, unë për vete jam quqi dhe mirë mbrëma. Mirë mbrëma, kalamaja, do kërna që mi bashkësot. Në bo një sa më shumë t'i fos që t'ja gjenë të gjitha pyetjet këti gërnjarit pluit. Broris një sa më shumë kalama që të më ikin e më qërë. Kula, në thuaj të lutëm si e kalove ditën sot? Dita sot ishte shumë e bukur. Me qënë se ishte fest, rrugët ishim plot me njerës edhe me muzikë. Më dola me shoqet e mija edhe ongrëm, a ku Ula, ha shumë akullore. Akulloret janë për vajzët e vogë ula. Po si pra, aty të duqani, kishte edhe të që blini në akullore. Të dashu ku kërën, mos uzini, sepse do të shpërqëndroni dhe nuk do të gjeni do të pytja. Dhe vjen me një herë parë. Kini vë mandje në lutëm, qëfar del në si një rritë dhe një gjirafi bashkojnë bashkë? Ua, blui, sa pyetje e quditshme. Nëse bashkojnë bashkë, një iriq dhe një gjirafë, do të kemi një furë që dhëmbësh shumë të gjatë. Cucë si të lumë, me gjithë se pytja ishte shumë e vështirë, për ishte e sakë. Do lukë të qi, unë nuk do të adisha gjithur të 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 Do të me vinë në dim një të këshori gjatë një metër e një zetë centimetra. Ua, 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 sa i gjatë. E është një që nuk ja bënë syri tërë dhe i ka shumë për zemër gjatë gjëzat. Le ta mirë presim me një duartë të dhe të shojmë se qëfar ka përgatitur e. Unë jam redi, sot për kujqin kam zgjethu një gjë të vështira. Zë soprano, ajo kishte këndonte si bil bil me aromë të nda file me të e ma formon ajo është me tre fjallë formon ajo është këngëtarja mirë njohur tefta tashko koqo ke tre quqi tefta tashko ishte një këngëtare soprano po ti nuk mërvesh nga muzika ore si e gjete këtu përvetje E gjitha se që ajo ka përtuar ato këngën e bukur Fër, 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 ma bën fustani e pa prandaj e kanë fiksuar unë <tës> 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 Një prorritje për konkurentin tonë suci që sa për gjithi një pyti të vështirë që kishtë e lidi me muzikën Në fakt, unë jam shumë i apitur për këtë që gjithë dhe të vazhdoj me pyëtit e tjera. Tani do të vje një vëgëllushe që do të bëjë një pytje që nuk ka lidhje me muzikën. Mirë mbroma, unë jam Antea, unë kam përgatitur për këtë kujtës një pyetje që ka lidhje me geografinë. Tani po ju atregoj, është qytet i njohur në jetën shqipëtare qytet me një mbi një dritare. Të gjithë vizitorët që shkojnë, ndihen me fatë kur shkojnë për vizitë në... Vizitorët ndihen me fatë kur shkojnë në Berat. Të lumë ula, e gjithë më duket, se fjala Berat shkojnë shumë me fjallën fatë. Në të Paluin, edhe ty ka për të të shumë qyteti Beratit adish. Po para të ikim në eskursion, duhet t'i përgjigjesh një pyetje. Që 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 lojë bluj me një pyetje. O bluj, o bluj, more. Një grua shkoj të hante drek në një restorant. Ajo porositi një pjatë me kërmin. Pjata me kërmin nuk po vinte dhe gruan e zuri gjumi. Ha, pa goriste ajo. Pas ta e elfiri kamarjerin dhe i tha, Shfar po ndohë, këtu me e ju. Hmm. Kam një orë që kam porositur një pjatë me kërminjë. Hmm. Shoku, kërmili është aji që mba shtëpi në vetë në krahë dhe pi vesën e mëngjesit. Pa Pablui, ajo është kërmili. Atëherë, kamarjeri tha zonjës, pse po abitini që kërminjët kanë një orë që nuk kanë ardhur, nuk është fajrë restorantit. Ju e dini se ato hecin shumë nga dalë. Pse edhe me kërmili që nke një orë ti, shoku? E po që thua të shoku, një ditë duke bërë një shëtiti me një antime kozmike, vura rej në gjëm një goask të qudichme, një kërmil që me sa duke të kishtë mbetur aty. Ja, kështu një me kërmilën. E po le tja japi ma do që meriton, bluit. Një duar trokit që kalamaja të gjeti për gjithën. Të lumë të shoku, të lumë Atëherë këtë përriti janë për mua dhe tani, nga që jam i lumë Unë do të ftoj në kuicin tonë të larmishëm një djalë të vogël që do ta përshëndes me një vjeshtë mrekullueshme. Le ta merr presi me një duar tërkitje që të heqim trupin. Më falni, i turpin. Ja ashtë të borë angrio, thëllimi të pret, zëgu cio cio të gjami të roket. Ti një efton brënda, e a të kam shok, të pisho të qajtë në zjetë, të, të ngrosh në sobë, e a një palto, e a një shalë, ndryshe do të vtojsh, do të shkosh në spital. Zogu që është e thotë, nuk është shpatë të kurë, petë në më mbajnë në grotë, si kur jam në furë, dhe qajnë në nëzjetë të unës mund të api, si jam një zogu në e nuk jam njeri. Në gjohë moralti, në vërë shalë e dorashka, dhe nëse jetë trim, e ati për jashta. Sa më përqenë këj dasti, boj ula, a i shumë i do zogu të i vegjër, sa që i falë palton edhe shalën e dhepë. A shumë që unë i mira i prandaj. Tani nuk kam se si qëfar të shtoj tjetër. Sot për që di, pas ka që kosh, kishim në fund një fitues. Ajo është ula! A të herë ku i për sot dhe të kare të përkëtimi shtë mbyllu. Dhe juve të kësor të vegjën që jeni poshtë masës një metër e 20 centimetra. Juraj natën e mirë dhe gjumë të ambël. Natën e mirë, natën e mirë. Jeni shumë të mirë, Kalamaja. Kalamaja, mos naharoni, në haroni, do të akomi prapë në kujëcine arshëm. Marta, Namir! Marta, Namir!